Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit Ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe këtë shtunë. Sot kam të ftuar në studio kryeshefin ekzekutiv të sapo zgjedhur të ndërmarrjes publike lokale Prishtina Parking. Kemi përgatitur edhe kronika si dhe kemi rubrikën Eci nëpër Prishtinë. Njëshin dhe autobus privatet transportit publik janë e gjendje jo të mirë infrastrukturore, të ftohtë të vjetër, por drejtori shërbimeve publike Ilirik Musliu tha se në 2023 do të vinë 80 autobus të rinë për këtë sektor. 1 milion euro janë darë nga Komuna e Prishtinës për ndërtimin e 720 metrave rrugë me dy korsi, e cila do të lidhë lagjen Arbria me qendrën. Sipas drejtorit Krenar Xhaferi, kjo do ndodhë brenda qershorit të 2023-s. Mbyllja e bulevardit George Bush në kryeqytet ka detyruar menaxhmentin e Parking Prishtina që të përdor vetëm një hyrje-dalje, e jo dy sa i ka. Menaxhmenti dhe ekspertët thonë se kjo po krijon kolona të gjata në Prishtinë, sidomos në zonën qendër. Komuna thotë se do të rishikojë projektin për të bërë zgjidhje. Bulevardi George Bush është mbyllur për qarkullimin e veturave dhe kjo ka bërë që hyrjedaljet e parkingun në toksor, ajo që është nga bulevardi të qëndroj e mbyllur. Ka më pak se një muaj që u vë në funksion. Dhe për kaq kohë u shfaq sfida e parë. Nga dy hyrje dalet sa mund të përdorishin nga qytetarët në këtë parking, tani funksionale është vetëm njëra. Ajo ka rruga e Krem Çabej. Kjo sepse hyrja dalja tjetër s'mund të përdorët për shkak të mbyllës për qarkullim të veturave në bulevardin George Bush deri në fillim të janarit 2023. Menaxheri këtij parkingu, Korab Pazdiu, ankohet se një gjë e tillë po shkakton kolona të gjata të veturave, jo vetëm në këtë pjesë të kryeqytetit, por edhe në të tjerat. Probleme po kemi paksa, për arsye se parkingu është më i madh në komunën e Prishtinës, pra ka 530 vetë parkingje dhe të funksionojë vetëm me një hyrje dhe me një dalje është paksa problem. Mirë po si staf jemi organizuar që të jemi gjithmonë vigjilent dhe të ndihmojmë qytetarët. Në rast të pritjeve të në Laura, apo në rast se kemi edhe kolonat të ndryshme në mbrenda në parking. Pra, jemi ka munduar që ta bëjmë më të mirën si parking center, që qytetarët tonë të mos presin. Komunarët fillimisht dha një datë se kur rruga do të jetë në shfrytëzim përsëri. Kjo hyrjedalje e këtij parkingu sipas komunës së Prishtinës nuk do të mund të jetë e përdorur për të gjithë shoferët së paku deri me 8 janar. Kjo si datë zyrtare e vënë nga ta. Mirë po në Prishtina Parking thonë se kanë dëgjuar se kjo pjesë e kryeqytetit do të bëhet shesh. E në këso raste shpesojnë që t'ju bëhet një zgjidhje nga komuna. Që edhe në rast se fillojnë punimet në sheshin ose në rrugën George Bush, atëherë hyrja dhe dalja jonë që si parking center që i kemi përballë katedrales të jetë funksionale dhe kjo dhe këto shembuj i kemi në shumë vende të Evropës apo të botës ku veturat lejohen të hynë përmes sheshëve direkt në parking dhe daljen prej parkingut, pra hyrja dhe daljen të parking kufizohen përmes shpejtësisë, përmes kubzave të cilat përdoren në pjesën e poshtme për shtrimin e tokës apo edhe pengesave të ndryshme përmes duke përdorur pemë të ndryshme çdo gjë tjetër. Sipas ekspertit të komunikacionit Bekim Ahmeti, tollovia është shkaktuar nga moskoordinimi i komunës me kompaninë Prishtina Parking. Ahmeti thotë se kjo pritet të ngarkojë komunikacionin në rrugën e Qerem Çabej, por shton se duhet menduar një zgjidhje. Kushtimisht e ngarkon zonën rrugën e Qerem Çabej, atyrin aty, për ndryshe mbushje zbrazja në garazha i shkon me shpejt, po nuk ka zgjidhje aty tjetër, zgjidhjet janë shkput, dega tjetër është ka përfunduar. Nuk e di sa mujnë ka rektorati me pas një qase tjetër, gjo që është e paqashme, thonë ndryshe ka me vetëm kjo. Ilirik Musliu, drejtori shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, i tha emisionit se parkingu në toksor, për momentin do të funksionoj me vetëm një hyrje dalje, ndërsa për të ardhmen Musliu shtoj se do të analizohet nga një ekipi sektorit e mobilitetit dhe ekipi task forces rrugore për opsionet të reja. Në gjithë këtë, qytetarët janë të ndarë në mendime. Pa e pasën një hymë, një dalje tjetër nuk di qysh do të mendojnë ta qysh bërë. Përse fillon edhe këtu me hikerët, atëherë kjo pjesë i hupe dhe funksionimi e po.
me 600 vend parkinge e në dy kate. Ky parking është më i madh i këtij lloji në kryeqytet. Disa nga institucionet parashkollore publike në kryeqytet kanë filluar të përdorin panelet solare për ngrohje. Mësojmë përmes kronikës se cilat janë ato. Janë të vendosura tash dy vite mbi qatine institucionit parashkollor Ylkat. Përmes këtyre paneleve solare po sigurohet ujë i ngrohtë për nevojat esenciale të këtij institucioni. Realisht kjo është mirëprit shumë edhe ka qenë diçka risi për institucionet parashkollore, nga se jemi vetëm institucion që i posedojmë këto, edhe mbesim me shpresë që do të shtohen këto në mënyrë që ta kemi edhe energjinë elektrike përmes funksionimit të paneleve solare. Nga se për momentin këto funksionojnë, janë të lidhura me sistemin e ngrohjes qendrore, që përmes bojlerit, domethënë që është tek kaldoja, atëherë bëhet ngrohja e ujit nëpër gjitha bateritë e institucionit, të objektit përgjithësi. Sopi thot se shumë shpejt panelet solare do të përdoren edhe për më shumë, jo vetëm për ngrohjen e ujit. Është e nevojshme, po pra, edhe na e shumë të nevojshme edhe për qëndrueshmërinë e ujit të ngrohtë gjatë kohës kur nuk ka diell. Mirë po, është e nevojshme edhe pse jo, pse mos ta kemi edhe për ndriçim edhe për në përgjithësi për energjinë elektrike. Panelet solare i kanë të vendosura mbi qatit tash e sa kohë, edhe shkolla fillore Ismail Qemajli, por nuk u kanë shfrytëzuar për gjë qoftë edhe njëherë. Drejtoresha këtij institucioni Arsimor Mimoza Veselaj Krasniqi thotë se duan shumë mjete financiare për t'i vënë në funksion, e që shkolla nuk i ka pas as i ka. Shkollën tonë janë vetëm për ngrohjen e ujit, nuk kanë bënë me ndriçim. Pak është problem se sikur t'ishin kanë edhe për ndriçim, i shkon diçka shumë e mirë, sidomos që të kohë. Jemi me disa kompani të cilat, jemi në kontakt me disa kompani të cilat na kanë ofru ndihme dhe kanë thonë mujna mi e bëni projekt se sa kushton edhe qysh mujna mi bë funksionale, se nuk janë funksionale. Ky projekt është mati, drejtoreshat e mëparshme e kanë fitu këtë projekt, por nuk është funksional. Dhe më thonë vetëm është i montun edhe e kanë ato pajisjet e mrenshme të cilat duhet mi bë funksionale. Nga Komuna Prishtinës treguan se edhe dy shkollat e tjera, si ajo Iliria dhe Qamil Batali, do të kenë fatin që të pajisen me panelet të tila solare. Një projekt i madh kapital ka nisë të realizohet në kryeqytet. Fjala është për përmbydhjen e një pjese të UNAZ-s së qytetit. Do thot, ky projekt do të lidh rrethrotullimin e lagjes Arbria me atë të Lakrishtës. Shohim detajet në vazhdim nga kronika e Valdreni Bishit. Matjet tashmë kanë filluar për të realizuar projektin kapitali për ndërtimin e rrugës e cila lidh lagjen Arbëria me qendrën e Prishtinës. Në projektin afër e Kurudhës e skaj rrugës Tirana, parashikohet që të ndërtohen dy kursi të reja, rreth 750 metra, për qarkullim të automjeteve. Për të bërë lidhjen mes dy rrethrotullimeve, atë Arbëris me atë Lakrishtës. Por që në fillim, kompanisë e cila do të ndërtoj këtë rrugë, RSM, EH, i dolen disa të papritura në tëren. Fjala është për ujrat e zeza. Për vështirësi të terenit, dihet se dalojnë për i projektit. Ka vështirësi përshë një dhe vetë që është kanalizimit e këto komplet të objekte se nuk janë të lidhne, janë një pjesë vetë janë gjypat e vazhdum dherit e kërullat edhe këtë kanalizimit dherë dhe të. Është to asë i pak vështirësi, se është edhe na duhet me pasë mbushje ma tepër material gurore të bimë, se të vazhdojmë me pjesën e apjen për të ratë. Po, kryesisht mirë, po është me ne e njerë, vazhdojmë punë intenzive. Pavarësisht këtyre problemeve që i kanë dalë në teren kompanisë, drejtori investimeve kapitale në komunën e Prishtinës, Krenar Gjaferi, thotë se punime do të përfundojnë në qershorin 2023-ës.
Si vjet po mendojmë fillimin e murit punimeve, sepse do të ketë një murin brojtës i cili do ndonë pjesën e kurudhës me lagjën Arberia, e pas murin brojtës zhvillohen punimet për ndërtimin e strukturës të rrugës. Gjaferi thot se ky projekt do të alecoj qarkullimin e veturave, me që do të reduktoj kolonat në mas të madhe. Ky projekt është i rëndësishëm në shkarkimin e komunikacionit. Të mbesaj, për këtë projekt kemi punu që ta zgjidhim problemin edhe me Kurudha, edhe me komunën e Prishtinës. Kemi ra dakord për këtë zhvillim të projektit dhe ky projekt është, muj me thonë, shumë vite i mirëpritëm prej qytetarëve të Prishtinës, sepse liran një pjesë të madhe të komunikacionit në Prishtinë. Si drejtori, po mendon edhe një qytetar i cili është inxhinier për infrastrukturë rrugore. Se përket qësoj projektet, do më thonë është bashkë është një zgjidhje e duhur. Arsyeja pse është se jam mëson edhe qarkullimin ato mjeteve për molidh me këtë pjesë tonal, po edhe kjo pjesa pe urës që lidhet me kalimin edhe kjo pjesa e kushtit. Do më thonë nuk është projekti gabum. Edhe një tjetër mendon se duhet të ketë rrugë një kahore edhe më shumë. Kjo rrugë është shumë rrugë më rëndësi, po nëse inxhinia din me përcaktu një krashë ato apo këto. Këtë në Prishtinë ka shumë nevojë për rrugë një krashë, jo dy krashë. Shko me marë shamu në New York, New York janë 10 milion banorë dhe 10 i ki turista dhe nuk e kanë guzhëm si këtu. Realizimi këti projekti, Komunës e Prishtinës pritet i kushtoj rrët 1 milion e 100.000 euro. Të ndëruar mish, ashtu si që para lajmërova, në fillim në studio kam tëftuar kryeshefin ekzekutiv të ndërmarjes publike lokale Prishtina Parking, zotrin Sokol Havolli. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zotri Havolli, ka shumë pak kohë, ende nuk jam bërë duket as një muaj, që prej kur ju morët, themi, pozitën e kryeshefit ekzekutiv në këndërmarje. Dhe tani, një lutëm a mund të na thua një se si, cila është gjendja aktuale në këta 2-3 javë, nëse mund të themi, qëfar kërë parë atë? Faleminderit shumë, ndërmarja, mund të themi kështu, është një ndërmarje e cila është në themelim e sipër, e cila ka filluar perimet prej afërsisht 2 vjetë, dhe natyrisht si çdo ndërmarje e re, ballafaqohet edhe me problemet e veta, qoftë natyrës operacionale, qoftë natyrës edhe organizative, dhe disa prej këtyre problemeve i vrej në çdo ditë të punës. Megjithatë, potenciali për zhvillimin e kësaj ndërmarrje konsideroj që është i jashtëzakonshëm edhe mund të ofrojë një shërbim të jashtëzakonshëm për qytetarët, sepse në fund fundit, sikur edhe çdo ndërmarrje tjetër publike, qoftë ajo a nivelit lokal ose a nivelit qendror, synimi i këtyre ndërmarrjeve është që të ofrojnë disa shërbime ndaj qytetarëve dhe ato shërbime të jenë të një cilësie të lartë. Tani mund të them pa ndonjë ngarkesë se cilësia e shërbimeve që aktualisht ndërmarrja i ofron nuk është e nivelit ku duhet të jenë. Megjithatë, duhet të kuptohet edhe prej gjithë qytetarëve që në proces të themelimit të një ndërmarrje ose në fillim të operimeve mund të ketë probleme të ndryshme, mund të ketë pakënaqësi edhe prej qytetarëve, edhe jemi duke i dëgjuar gjitha këto pakënaqësi me qëllim që t'i kuptojmë hallet e banorëve të lagjeve, qytetarëve që vizitojnë kryeqytetin e kështu me radhë, me qëllim që t'i bëjmë zgjidhje të cilat janë më të lehta dhe më të përshtatshme, me qëllim pra të ofrimit të një shërbimi më cilësor, qoftë në lagje, qoftë në zonat të ndryshme të qytetit apo edhe në qendër qytetit. Për te këtyre, konsideroj që ndërmarja ka nevojë edhe për një riorganizim të brendshëm, kjo e cila ma tepër më intereson mua si menageri kësaj ndërmarje, se sa që intereson publiku, po kjo me qëllim që t'jemi më efektiv në përgjigje ndaj qytetarëve, t'jemi më efektiv në përmirësime aty ku ka nevojë qytetari, lagja, qendra e qytetit e kështu me radhë, dhe natyrisht edhe të jemi korrekt edhe ndaj punonjësve tanë. Mund të theme për gjithësi të plotë që për gjitha
përkundër gjitha këtyre problemeve, aty ekziston një ekipe cila është mjaft entuziaste për punën, ka nevojë për një drejtim edhe për një orientim adekuat, megjithatë shumica prej tyre, ata me ciltun kam bashkëpunim, bashkëpunëtorë të mi pra në ndërmarje, shumica prej tyre e duan ndërmarjen edhe synojnë edhe dhojnë maksimumin e tyre që ti përgjigjen kërkesave të ndërmarjes edhe të qytetarve. Kështu që është një gjendje në aspektin organizativ, ndoshta edhe në aspektin e daljes në qytet edhe të ofrimit shërbime, mund të cilësohet si një gjendje e cila është në stabilizim e sipër. Kur themi në stabilizim e sipër, nën kupton që nuk ka qenë një stabilitet i mirë, qoftë në ofrimin e shërbimeve, qoftë edhe në organizimin e branshëm, po është në stabilizim e sipër. Jo për shkak të prezencës sime, po për shkak se edhe vetë personeli i ndërmarrjes çdo ditë më tepër të punës aty që e kalojnë, i mësojnë më mirë edhe detyrat e tyre të punës, edhe hallet e qytetarëve, edhe bëhen më efektiv në përgjigje. Na e pak më shumë detaje në këtë organizimin që e keni planifikuar ta bëni bashkë me gjithë punëtorët, me gjithë stafin aty. Si e keni planifikuar, nëse mund të themi, ndoshta ndryshimet, a përfshihen trajnime për mënyrën se si duhet të funksionojnë, se si sidomos në teren, a përfshihet shtimi numrit të punëtorëve në teren, sepse gjatë gjithkohës është të themi, ndoshta jo mënyra më e mirë e komunikimit, mënyra më e mirë në disa raste. Ndoshta janë edhe pak raste mes punëtorëve të ndërmarrjes dhe qytetarëve. Ndoshta edhe qytetarët nuk është se janë të njoftuar ta masë si duhet dhe se si funksionon në ndërmarja, se si funksionon në Prishtina Parking, e kemi fjallën në teren, do të thot, a përfshihet trajnimi, pastaj edhe ndoshta edhe në një, themi, fushat dhe disuese që njoftohen sa më shumë qytetarët se ka që është koha, kështu duhet të funksionoj, ti heqin disa nga paqartësi që i kanë. Në fakt, pyetja juve që i adreson disa prej këtyre elementeve të riorganizimit. Tash, nëse nalëm në këtë aspektin teknik, ka nevoj të përcaktohen njërë më të drejt për drejt dhe njërë më të organizume edhe drejtorit për brenda ndërmarjes. Pra sot i kemi 4-5 drejtori, po funksionaliteti i tyre duhet të orientohet ndryshe. Në anën tjetër, pajtona po ashtu me pjesën e komunikimit që kemi nevojë të avancojmë. E kishim një situatë para disa jave, ku për një kohë caktuar ka pas rënje të sistemit pagesave për mes mesajëve nga operatorët me cilët kemi kontrat, edhe disa prej qytetarve kam bëhë dhe pagesat të shumë fishta. Është një situatë e re edhe për pjesën e personelit, edhe kishim nevojë për orientim edhe në se si të zgjidhet kjo, bashkë me pjesën e personelit që jam përgjegjës për komunikim me qytetarë, kemi fillu i kemi thirë një ka një në telefon këta qytetarë, edhe ju kemi të regu se në javët në vijem do e gjej mekanizmin për rimbursim. Pra adhon kom fol në drejt për drejt me disa prej qytetarëve dhe e vrejta këte që po e thërë në jo se momentin e një komunikimit të drejt për drejt edhe pa pas nevoj as ndërmarja me i ikë përgjegjësisë të vetë, sepse edhe ne mund të bëjmë gabime në punë. Në momentin që ne komunikojmë sinqerisht me qytetarin, qytetari e që mund më shumë ndërmarrjen. Edhe, po e them kështu pa modesti, në 5-6 raste që kam biseduar në telefon me qytetar, për shkak të atij problemi teknik, pra kam bërë pagesat shumë fishta, apo e përsëris, gjitha rastet, në secilin rast, më shtonë prej qytetarve, mos më kthe parat hiç, unë jam i kënaqur që ju po kujdeseni edhe për të jasaj që ka di une, si qytetar. Natyresht, ne i kthejmë ato mjete, sepse nuk mundemi për një shërbim të marim mjete 2-3 herë aqë sa ka dështu sistemi, sepse me gjithate mjetet janë qytetarve edhe jemi në diskutim edhe me operatorët telefonik që i kemi, që për mes tyre edhe ta bojmë rimbursimin. Kështu që pajtonë, në mënyrë indirekte ju veç e shtrut këte, se një komunikim maj hapur edhe maj sinqert me qytetarët, natyrisht se
është pjesë e riorganizimit, po jo vetëm komunikimi në rastet të problemeve, po komunikimi edhe në formën se si ne synojmë t'i qasim i lagjeve. Qytetarja aktualisht mund të mos e marë shërbimin e plot për cilin paguan, sepse ne edhim shumë lagje kanë më tepër banor, më tepër vetura se sa që ka hapsira për parkim. Megjithatë, kushdo që është brenda hapsirave të cilat menaxhohen prej ndërmarrjes Prishtina Parking, janë të detyruar të bëjnë pagesën qoftë si rezident, qoftë si pagesë e qëndrimeve të shkurta. Këtë tash synojmë të ndryshojmë, kemi pas diskutime gjatë këtyre ditëve dhe me kryetarin e qytetit, me përparim Ramën, dhe plani është që ndërmarrja nuk e ka synim profitin, ndërmarrja e ka synim rritjen financiare të saj. Po në ato raste, ku ne operojmë lagjet caktuar, do i bëjmë pjesë të kontratës tashmë me banor, që nuk do e përfshi vetëm shërbimin e parkingut, po ndërmarrja gjithë pjesën e profitit do e investojmë në lagje, do e investojmë në gjelbrim, në dizajnimin e hapsirave të gjelbërta, pra nuk do të ketë vetëm mbjelljet, do bashkëpunojmë me drejtorinë e kulturës, me drejtorinë e kërkoj faljeve, e parqeve, me hortikulturën, e me gjitha këto dhe do bëjmë dizajn të gjelbrimit, nuk do shkojmë vetëm në modelin që shka qenë e mirë mbajtur dhe tani, ka me pas mirë mbajtje ma të shpesht. Pra gjitha ato investimet qytetarve, ose ajo pagese qytetarve që bëhet përmes ndërmarrjes Prishtina Parking, jo vetëm që do të siguroj një hapsir për automjete e cila do tjetë konform standardeve, me sinjalistik adekuate, qoftë horizontale, vertikale, dhe përmirësim të siguris në të ardhmen, pse jo edhe tjenë nën vëzhgim të kamerave, nëse arrim një marveshje komuna me institucionet përkace e kështu me radhë, jo vetëm të rritët edhe siguria në lagje, po dhe të përmirësohet ambienti që kur dalim lagje, ta përjetojmë edhe lagje ndryshe. Pra, mës tjetë një kaos i lagjes. Konkretisht, besoj që keni qenë dhe i keni vizituar parkingjet që tashmë i ka në menaxhim, parkingjet publike, Prishtina Parking. Disa prej tyre, gjitha ende nuk kam arrit. Në regull, është lagja Dardania, është lagja La Krishte dhe ka pasë dhe është munduar Prishtina Parking që të shtri, themi territorin, menaxhimin edhe në lagjën e Bregu Djelit, në disa rrugica veç se ka, po ka ende themi nuk ka mundur të shtri në gjithë lagjën, pasta janë edhe disa lagjët tjera që të është taj kërkojnë është nevoj emergjente që të filloj të menaxhohet parking, ato pak që janë publike në lagje, është lagja Topanev, besë e keni parë është një katrahure të tjera. Na tregoni, nga ato qëfar keni parë në teren, cilat janë nevojat më emergjente që ju duhet ndërhyni, sepse ka për shambull qytetarët në ato egzistuese kërkojnë më shumë shenjizim, kërkojnë ndryqim, në disa prej tyre nuk ka fare ndryqim, ose funksionon shumë dobet, qëfar të të bëni ju në këto? Për disa prej këtyre qështjeve që i përmendët, vetëm se janë duke u adresu prej drejtorive përkatëse të komunës Prishtinës. Ndryqimi, kohë pas kohë, sigurisht edhe për shkak të... Shërbimet publike po i vendosë. Sigurisht edhe për shkak të jetë gjatësisë edhe të infrastrukturës ndryqimit, bie intenzitetin një kohë, pas ta i përmirësohet konform kontratave që i ka Komuna e Prishtinës, nuk mund të flasë për to se nuk kam informacion, mirë po qytetarët kanë të drejtë në gjitha ato raste kur kërkojnë rritjet të cilësis të shërbimeve prej ndërmarjes. Edhe nëse kjo nënkupton që duhet të investojmë në ato pjesë, qoftë në ndryqim, në gjitha ato që i thash, në përmirësim të sigurisë, në gjelbrim rreth asaj, në mbrojtje të gjelbrimit, sepse problemi i tash i radhës është që ne jemi duke menaxhu hapsirën, po ndonjëherë qytetarët edhe duke mos gjetë vend ose diçka tjetër, e parkojnë automjetin edhe në pjesën e gjelbërt. Kështu që ne duhet të sigurohemi që të mbrohet pjesa e gjelbërt. Vendosemi masa mbrojtëse për pjesën e gjelbërt, se ajo nuk është për automjetin, po është për qytetarin me pasi pjesë rekreacionale të lagjes. Po, në këtë drejtim, unë tash mundem me folë për planet specifike e përmendet njërë ndër lagjet Bregun e Djelit, ku planifikimi fillestar ka qenë që të fillohet implementimi prej shtatorit të këti viti,
edhe ka pas edhe një tranzicion në menaxhmentin e ndërmarrjes, e cila i ka shkaktu disa probleme të natyres operacionale në raport me ofrimin e shërbimeve, po gjithashtu edhe nuk ka pas buxhetim adekuat që nënkupton nuk ka pas mundësi të bëj rekrutimin e stafit të ri, sepse megjithatë kur vendoset një lagje si bregu i diellit që është lagje mjaft e madhe nën menaxhimin e ndërmarrjes, ajo kërkon edhe personel shtesë edhe për teren edhe në administratë që të jenë këto shërbime të koordinuara. Tani ne jemi duke rishikuar gjithatë plan. Ka qytetarë cilët e kanë bërë pagesën prej shtatorit, ashtu si që ka qenë e para par, dhe ne shërbimin nuk e kemi ofru. Që do të thotë, qarë do të bëtë me të tila raste? Ata qytetarë cilët mund të mos jenë banor të lagjës bregu djelit, do e kenë mundësin e rimbursimit. Ndërso ata cilët vazhdojnë të jenë banor aty, do filloj të aplikohet prej kohës kur ne do e ofrojmë shërbimin cilësor. Nëse ka pagu dikush për 3 muaj, ne këtë do ja llogarisim në 3 muajt e parë të vitit. Edhe këtu duhet jem tepër transparent dhe korrekt me qytetarët, sidomos që edhe janë vetë banorë i bregut të diellit. Fillimi i implementimit prej 1 janarit do të nënkuptoj një organizim më adekuat gjitha atyre hapësirave, por do e kemi një vonesë në sinjalistikën horizontale. Sepse është periudha e dimrit ku edhe nuk kryhen këto shërbime për shkak mund të ketë borë, mund të ketë lagështi e cila nuk është adekuate edhe për ngjyrosjen, mirë po me krijimin e kushteve adekuate atmosferike do implementojmë gjitha këto dhe natyrisht me pranverë ne shpresojmë që do arrim edhe ta marrim të paktën të kemi ndonjë pilot projekt në pjesën e bregut diellit ku me mjetet ndërmarjes në bashkëpunim me hortikulturën, me drejtorin e parqeve dhe me gjitha ndërmarje tjera, ti eliminojmë një varg të madh të problemeve të lagjës duke përfshi avancimin e gjelbrimit, duke përfshi koordinim ndërmjet ndërmarjeve, ndërmjet parkingut, ndërmjet trafikut urban, ndërmjet pastrimit, ndërmarjes publike banesore, kështu me radhë që të koordinohemi që nesi ndërmarje publike lokale, arrim që një pjesë të problemeve me cilat balafaqohet komuna, t'i largojmë prej komunës dhe t'i zgjedhim na me të vetëm qëllim që t'i ofrojmë, që t'a përmirësojmë cilësinë e jetës në lagje. Në këto lagje, siç është në bregun e diellit dhe po e them edhe në Lakrishte, disa nga qytetarët kanë protestuar dhe nuk kanë dashur që të vendoset laura në fillim në krye të lagjes, në hyrje të lagjes dhe kanë kundërshtuar dhe më pastaj Prishtina Parking është tërhequr. Nuk e ka vendosur. Na jepni pak ju lutem disa nga ose fakt cili është plani? Si çfarë do të bëhet me këto laurat? Është interesant çështja e laurave nëpër lagje sepse ne më shumë kemi kërkesa për lagjeve të caktuara që të vendosen laurat sepse ajo e vendos një kontroll më të mirë në lagje, edhe gjithsesi organizimi është më i mirë. Megjithatë, është pak e vështirë që çdo lagje ta ketë projektin e vendosjes të laurave, sepse disa prej rrugëve janë rrugë komunikuese me rrugë të tjera, pra kjo është e mundur të bëhet vetëm në ato rrugë ku volumi i hapësirave për parking është i madh, numri pra i vend parkimeve është i madh, dhe po ashtu ajo rrugë nuk të lidh me një rrugë tjetër. Pra nëse është rrugë vetëm për lagjen dhe kthimi bëhet përmes të njëjtës rrugë. Kështu që si fillim, më shumë ka kërkesë për vendosjen e laurave, nuk ka protest. Ka protest për ndonjë individi, tash nuk duan ta drejtoj gishtin as ndaj bregut diellit, afër pikërisht unë personalisht banoj në një rrugë më lart se sa rruga Vlezërit Gërvala ku kanë qenë edhe disa kundërshtime prej qytetarve dhe nuk po e them specifikisht për atë rast, mirë po është pjesë e lagjës time edhe une minimumi si qytetare kam ditën të kaliumen që pjesa dërmuese e banorve e kërkojnë atë. Mund të ketë ndonjë banor që e reziston këte, ka pas disa argumente se disa persona i kanë edhe garazhet e tyre, edhe për atë është bërë zgjidhja, sepse ai që ka garazh që nuk e shfrytëzon pjesën publike të parkimit, ne do i japim kartelen e cila e lejon pa pagesë të shkojë deri te garazha e vet.
pra në hapjen e laurës e kështu me radhë. Mirë, po natyrisht, në momentin që shfrytëzohet prona... Se kërkohet që të vendoset laura, pse? Sepse kontroli është më i madh. Kontroli është më i madh. Çdo hyrje dalje është e kontrollume, banorët janë më të mbrojtur në aspektin e parkimit e kështu me radhë. Mirë, po ajo pjesë është e përshtatshme, mjaft e përshtatshme për vendosjen e laurës, se janë dikun 160 afër 200 vend parkime, nëse hapet edhe pjesa e rrugës, njëra anë e rrugës të lejohet për parkim, atëherë ajo mund të rritet edhe më tutje. Mirë, po megjithatë janë edhe disa situata pikërisht në atë lagje ku banorët vet kanë intervenuar në krijimin e vend parkingjeve duke e dëmtuar gjelbrimin. Kështu që dhe duke i uzurpu trotuaret. Po qoftë trotuarin, qoftë pjesën e gjelbër të kështu me radhë, kështu që këto kërkojnë një qasje gjithë përfshirëse prej drejtorive specifike të komunës, por edhe prej ndërmarrjes. Mirë, po ka edhe raste tjera edhe në zona ku është implementu projekti i laurës, po edhe në zona ku ka pas kundërshtim, që këto janë kundërshtu kryesisht prej ndonjë biznesi të vogël i cili një pjesë të afarizmit vet e ka realizu duke shfrytzu pronën komunale. Po supozojmë të tipit të taksive, nuk du të them që një taksi specifik... Në Ulbjarë në ka tila në raste. Po do me thonë, mund tjetë një protest e nëzitur prej ndonjë biznesi i cili e ka shfrytzu atë hapsirë publike, apo automjetet me qera e kështu me radhë, me gjithate, prona publike është pronë për banorët e lagjës, për qytetarët dhe nuk është për biznes, përveç nëse ekziston një kontrat për biznes ndërmjet komunës edhe biznesit, sepse edhe për këto ka procedura, po nuk mundet të rezistohet. Edhe në rastin e Lakrishtës, gjithë banorët e kërkojnë këte. Rezistenca është, ose ka qenë, po sigurisht se do të eliminohet, janë mekanizmat cilët sigurojnë që projektit implementohet në së cilin lagje njëjtë. Natyrisht e kemi përkrahjen gjitha institucione, përfshi edhe policinë e Kosovës, kështu që kjo çështja rezistencës më tepër personalisht të dalë edhe vetë në këto lagje edhe diskutoj me banorët i shumë cilat janë hallat e tyne, sepse 90% të problemeve zgjidhen me dialog, nuk ka nevojë të shkojmë në forma tjera, edhe minimumi për Bregun e Diellit, po edhe për Lakrishtën, po edhe për secilën lagje tjetër, unë besoj që qytetarët do e kërkojnë këtë shërbim, sepse me implementimin e disa pilot projekteve që i përmenda më herët që kanë bëjnë me gjelbrimin, me rregullimin, me ndriçimin, me në të ardhmen pse jo edhe rritjen e sigurisë përmes vendosjes të kamerave, po edhe me digitalizimin pastaj, sepse ky është projekti i madh i ndërmarrjes. Banorët do e kërkojnë vetë këtë shërbim, sepse kjo do e vendos një standard të ri, jo vetëm të parkimit, po edhe të trafikut në përgjithësi. Dhe me projektin e digitalizimit, po e marë prapë shembull lagjën ti me Bregun e Diellit, kur të nisëm unë prej Bregu Diellit, me dalë në qytetë, e kam lokacionin se ku po du me shku, unë e prej momentit që nisna, e di se ku do e kem një hapsir të lirë për parkim. Për afërsisht në qytete të... Që ndodhe me sistemin? Në qytete sa Prishtina, deri 30-40% e trafikut në rrugë shkaktohet duke kërku një vend parkim. Dhe në momentin që ne e ofrojmë këtë informacion digital në telefonin e qytetarit, gjitha këto probleme, 30-40% e trafikut. Kur do të filloj kjo, sepse nisi një projekt në betin në gjysme, ose nuk filloj pak për shkaktë shkimi? Jo, kjo projekt nuk ka filluar asnjëherë, sepse kjo ka të bëj me vendosin e cenzorve në se cilin vend parkim, ose e inteligencës artificiale. Tash duhet të vlerësojmë se cili projekt i ka të mirat edhe të këshijat e veta. Sepse një telefon edhe një rjetë sociale kemi se cili. Kështu që në Viber mund tjetë me përgjigje automatike nga Viber që të vije, nëse ti njësësh prej Bregu Diellit me ardhë në qendrë qytetit, duke të informu në... Kur do të filloj të aplikohet? Po ne shpresoj që gjatë vitit arshëm ne do arrim të dyfishojmë të hyrat e ndërmarjes, që nënkuptën të kryojmë kapacitet financiar të ndërmarjes, që në vitin 2024 kjo vetëm të jetë në implementim e sipër. Kjo është që ka planifikoj aktualisht. Natyrisht, unë do të bisedoj edhe me komunën e Prishtinës, të shohim opcionet që
komuna, nëse ka mjetet e pritë gjatë vitit tashëm, ta fillojmë sa ma shpejt digitalizimin, po kjo është çështje që mbetet të diskutohet në të ardhmen me kryetarin e kryeshtit. Zotja Volli, tani kemi një çështje tjetër, është sistemi pagesave. Po. Ka pas, e thate dhe ju në fillim, që ka pas disa telashe, qytetarët janë ankuar, kanë kërkuar përgjigje, sharrime, në rregull, këtë herë ndoshta ka ndodhur më gjatë, kanë bërë shumë herë, kanë paguar për parkimin e veturës, por ka ndodhur që më herët nuk janë rimbursuar dhe ka pasur gjatë gjithë kohës, ka shkuar sinjali më vonë, pagesa më vonë, është dashur dy herë dhe përsëri ka pasur problemin. Keni diskutuar me kompanitë përkatëse dhe çfarë do të bëhet? Si nuk, mund të përmirësohet kjo? Nuk ka nevojë për diskutim me askënd. Në momentin, si mund përmirësohet që qytetarët mos kenë momentin që ne kemi informacion dhe e kemi atë informacion që për arsye teknike ka ndodhë një pagese dyfisht, ne gjithësësi se do e kthejmë njërën, sepse operatorët ekonomik cilët janë në këtë rast Vala dhe IPKO, ata e bojnë rimbursimin me kërkesë tonën, sepse ato janë mjetet tonat. Kështu që nuk ka, nuk do të ketë asë një rast. Që mund bëjë qytetarë, du të kontaktojnë në ndërmarin, apo së di që tu asë sharojmë që ta dinë, si mund të orientohen? Nëse kanë ankesë, onë ditën e parë ose dytë e kam themelu komisionin e ankesave, e cili do i trajtoj ankesat e qytetarëve. Edhe shumica e ankesave janë të një natyre të standardizuar, kështu që jemi shumë të shpejt në përgjigje. Mirë po, për të i kësaj, nuk ka nevoj në disa raste edhe heq qytetari të ankohet, sepse rasti i para disa jave që e përmenda që ka pas pagesat shumë fishta, është identifiku prej ndërmarjes. Edhe në atë rast ne i kemi kontaktu qytetarët dhe i kemi njoftu edhe e kemi kry rimbursimin. Në fakt, mos jemi sakt nëse është përfundu, sepse jemi duke diskutu me operatorët ekonomik që ata ta kryin në emër tonin këtë rimbursim. Mirë po, për te i kësaj, sistemi pagesave në përgjithësi duhet shkaj në avancim me tutje. Synimi im është që të eliminohet maksimalisht përdorimi i parasë të gatshme në pagesa, pra ta digitalizojmë totalisht, qoftë përmes SMS-it, qoftë përmes kartelës bankare, tani më në pagesat vogla nuk ka nevoj të vendoset asë pini i kartelës bankare, e kështu me radhë që ti eliminojmë gjdo pore të mundshme të keqpërdorimit. Të keqpërdorimit edhe nga zyrtarët e ndërmarjes, apo nga kushdo tjetër. Ne i kemi pas edhe disa denoncime edhe në policinë e Kosovës, sepse në këto raste kur ne pranojmë para të gatshme, po marim edhe vlerat caktuarat parave të falsifikuar. Edhe i kemi denoncu gjitha këto në polici, këto e dëmtojnë bugjetin e ndërmarjes, mirë po është e rëndësishme që ne ti ndërtojmë procedurat adekuate, duke fillu prej mënyrës të rimbursimit, sepse këto procedura nuk ekzistojnë në ndërmarje, prej mënyrës të rimbursimit e derit e vendosja e gjitha kritereve se qka duhet t'i plëcoj një instrument për t'u cilësu si instrument i pagesës në institucionin tonë. Që do të thotë, kjo do të filloj të aplikohet të azëmi nga 2023-i, me si 2023-i të filloj të regulohet? Qështja e pagesave, tash kjo kalën në për disa faza. Për shembul, unë synoj që tani më në përgaditjet bugjetimit për vitin e arshëm jemi. Jemi të bugjetimi, ka më shumë të para? Bugjet? Bugjet ndërmarja. 2023-ën, çfarë ke parë? Planifikimi është gjithsesi se do të rritet. Bindja ime është, ende nuk i kemi marë se cilin zë në analizë, po bindja ime është që duhet jetë dyfishi i vitit aktual. Duhet ta dyfishojmë. Edhe kjo mu më lejon hapësirë për investime. Investimet momentalisht, në pjesën e parë të vitit të ardhshëm, do të jenë pak a shumë investime të natyrës emergjente, të eliminimit të disa problemeve dhe të ndërtimit të proceseve të punës më të mira. Nëse po themi që dojmë eliminu keshin, ne duhet siguromi që së cili qytetar ka mekanizëm të pagesës. Edhe tash shumë letë mund të konkludojmë që mund të mos ketë një qytetar mekanizëm pagesës përveç parasë të gatshme. Atëherë sigurohemi që vendosen aparaturat e nevojshme që e pranojnë pagesën, e shtypin kuponin fiskal edhe e lëshojnë biletën, sepse kuponin fiskal është pjesa
më e rëndësishme këtu. Edhe në respektim të legislacionin fuqi, po edhe në eliminimin e keqpërdorimeve. E këto ne shpresoj që minimumi t'i bëjnë në kvartalin e parë të vitit të ardhshëm, pra që ta eliminoj komunikimin e zyrtarëve të ndërmarrjes me para të gatshme. Ne jemi duke ofru shërbim, ndërsa është një varg instrumente tjera për pagesë që ekziston, është telefoni, është sistemi financiar përmes pikave çitjes ose point of sale POS-ave, kartelave bankare, dhe pse jo edhe aparaturat e ndërtuame për këtë funksion. Kemi edhe një pyetje nëse mund të na sqaroni, besoj që ju intereson goxha edhe vetë qytetarëve, të banorëve të kryeqytetit, fjala ishte është për konfiskimin e veturave që atë bën policia. Por që në disa raste ka pas themi mos marrveshje, besa dhe dhun mes qytetarëve dhe punëtorëve, punonjësve të Prishtina Parking atyre në teren, që kur i kanë bllokuar rrotat e makinave ose makinat, aty ka filluar përleshja, sepse ju nuk keni drejt, këtë mund ta bëj ta vlerësoj inspektoriati komunës, pastaj nëse këtë e kërkon inspektoriati ta konfiskojnë në tërsi, do të thotë makinën policia Kosovës, çfarë kanë në fakt këto? Fakt, procedura aktuale e një drejtën e ndërmarjes për vendosjen e blokadës. Një regulore e branqme e ndërmarjes? Edhe regulorja e komunës. Regulorja që ekziston për një kohë të gjatë. Pra, të pjesa e parkimit duhet të vendosët blokada dhe pas një ore duhet të bëtë konfiskimi. Ashtu thot në regulore. Tash, diskutimet që i kemi pas këto ditë, i kemi disa opsione që mund t'i avancojmë. Synimi im është që në mas të madhët arrim t'a eliminojmë blokadën se instrument, për duhet t'a shojmë statusin ligjor të gjobës cilën e shqiptan. Qëfar për thëtë regulorja e re, projekt regulorja e re, cila... E njëjta është kjo pjesa e blokadës, e kemi të drejtën e vendosjes blokadës, unë kam kërku që mëzë bëhet pas një ore konfiskimit, ti për të kohë ma shumë qytetarit, dhe jo dhe jo kjo vetëm të jetë kështu, po të bëhet konfiskimi në orët e vonat natës që mës të ketë edhe kaos ekstra në trafik prej marimangave duke i bëhet konfiskimi në automjetere. Po kam betë kjo qështje të diskutuat edhe njerë. Mirë po, e drejta e ndërmarjes është vendosja e blokadës, pastaj pagesa e gjobës. Blokada aktualisht realizohen prej operatorve ekonomik të nën kontraktuar prej ndërmarjes, edhe këtë synoj që në të ardhmen ti kemi si instrumente të ndërmarjes, sepse nuk ka nevoj për gjithë këto kontrata dhe nën kontraktor, kur 90% të këtyne shërbimeve i kry ndërmarja. E të pjesa e konfiskimit, natyrisht, lajmërohet policia, ndërmarja po ashtu është e kontraktuar prej ne, për pjesën e konfiskimit dhe në prezencë të policisë bëhet konfiskimin, sepse ne, me gjithate, e kemi të rëndësishme që qytetari ta ndjej sigurin juridike në përgjithësi, duke fillu prej faktit që kur del, po supozojmë prej kuda që ka pas punën e vetë dhe nuk e gjenë makinën e vetë, a i duhet ta ketë vetëm një adresë në pytjen se ku është makina. Ajo adresë është policia e Kosovës. Për ata është e nevojshme policia e Kosovës tjetë prezente, që minimumi ata ta registrojnë si konfiskim në sistemin e tyre të branqëm, dhe që kur qytetari thrët në policinë e Kosovës, ta merë informatën prej tyre se automjeti është konfisku me kërkesë të ndërmarjes Prishtina Parking dhe gjendet këtu si rezultati gjobave të parapara në regulore. Kur jemi të projekt regulorja, janë ndryshuar çmimet? Çmimet, unë nuk mund të flasë sepse kjo është çështje e cila i takon kuvendit komunal. Është çështje e cila i takon kuvendit komunal. Mirë po disa prej ndryshimeve që kanë të bëjnë pikërisht edhe me një pjesë të ankesës të banorve, janë adresu këtë. Aktualisht, ndërmarja ka pas orarin e punës prej 7 mëngjes deri në 7 mbrëmje për mes dy ndryshimeve. Dhe që ka kemi vrejt, gjatë këti orari, shumica e lagjeve në menajgjim të ndërmarjes kanë qenë në gjendjet mirë saj për këtë apsirë. Po pastaj? Me përfundimin e orarit punës, që i bje prej orës 7 pas dite e tutje, ka fillu prap kaosi. Tash ne kemi kërku si ndërmarje prej Komunës Prishtinës që orarin e punës ta kemi deri në 12 natës. Edhe
ashtu është pranu në këtë fazë, mirë po prap mbetet me u vendos prej kuvendit komunal, dhe nëse kjo realizohet, atëherë rregulli do të jetë tjetër, sepse ne do e kemi kontrolin nëse banorët rezident vërtet po parkohen ato zona. Apo ka dhe vizitor prej lagjeve tjera që synojnë t'i ikun pagesës e kështu më radhë, ose prej edhe qyteteve tjera e kështu më radhë, dhe besojmë që vetëm zgjatja orarit të punës në pjesë rezidenciale do e zgjidh problemin, në pjesë komerciale do i rrit jashtëzakonisht shumë të hyrat e ndërmarrjes. Nuk ka kuptim gjithë ditën të jetë parkimi me pagesë, po e marr rrugën Femja Agani, dhe në pjesën ku fillon jeta e natës, e cila është mjaft e bukur në qytet, të mos paguim. Mos paguajnë qytetarët parking prej orës 7 mazdite deri në 12 natë. Unë besoj që kjo minimumi për 30% do i rris te pjesët komerciale të hyrat për ndërmarrjen, po po ashtu e marrim edhe shembullin e rrugës B, gjithë ditën është e zbrazët në aspektin e parkimit, prej orës 7 tutje mbushet plot. Mirë që mbushet, po tash edhe do e kemi edhe pyetja e fundit. Veç se lajmërove më herët që do të jetë ndoshta edhe bregu i diellit në janar, cila do të jetë lagja e radhës ku do të ashtri menaxhimi Prishtina Parking. Prap rrit duke rritheksu bregun e diellit sepse është një lagje mjaft e madhe edhe duhet ta bëjmë një pasoj. Po njerë të shohim bregun e djelit, pasaj mund të vinë lagjet tjera me kërkesa, ju lutë me janë i bënja dhe të ne si kur bregun e djelit. Se bregun e djelit dojmë me bo me një kontrat të rej me banorin, ku i marim edhe ne për sipër, si ndërmarja obligime tona, edhe që do e përmirësoj shumë jetën e banorve në atë pjesë, edhe në aspektin e hapsirës për parkim, po edhe në pjesën e hapsirës gjelbërt edhe menaxhimin e përgjithshëm të hapsirës. Ky është, do thot, një plan, po me gjithatë është lagje mjaft e madhe bregu i diellit, edhe ne dojmë që kur të vendosim tash një standard, atë standard të aplikojmë në gjitha lagje tjera që i kemi, edhe pastaj të shohim me zgjerimin e lagjeve të reja. Është komplet lagje aktash, ose kjo pjesa që ka shumë nevoj për hapsira të menaxhuara për ndërmarrjes, janë gjitha ato rrugë ndërmjet shtëpive, cilat janë rrugë komunale, janë një kahore dhe mund të vendosën në menaxhim, mund të jetë lagja Velania, po ashtu që gjitha i ka në menaxhim, po kjo varet nga kërkesa jonë dhe aprovimi i drejtorisë pronës, sepse ka procedura, drejtoria pronës në kuadrët komunës, kështu që këto do i bashkërendoj me komunën. Zotja Avolli, ju faleminderit shumë, të shpresojmë, do të apërcilim edhe këto kur të filloj në janar, në lagjën bregu i diellit, dhe do të shohim se si do të shkoj më tutje, dhe të shpresojmë që do të zgjerohet edhe më, dhe do të ketë shumë më shumë investime, se sa që janë aktualisht, sepse nevoja ka shumë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, dhe ju bëjmë thirrje gjithë qytetarëve që ta shohin si një shërbim komunal, si një pagesë të një shërbimi komunal, i cili pas një dyshim do të kthehet në investime edhe në lagje më të organizuar edhe në lagje me më të mirë. Ju faleminderit. Tani zonja dhe zotrin, unë juftoj të ndiqni rubrikën Eci nëpër Prishtinë. Një nga autobuset e kryeqytetit, jemi në linjën 3A dhe zakonshëm qytetarët ankohen se këto linja nuk funksionojnë taman si pas tyre sa duhet. Këto e kemi pranë drejtorin e shërbimeve publike, zotrin Ilirik Musliu, i cili do të nga tregoj se cili është plani në fakt. Do të vjen autobus të rinë, do të inkuadrohen brenda trafikut urban, apo cila është ideja. Zotri Musliu, edhe ju, ndoshta nuk është hera parë, besoj, po shpresoj që keni hyp në autobusat të tim. Po, ka ra me shfrytëzu autobus të sektorit privat dhe trafikut urban, që është e vërteta, niveli i shërbimit është nivel duhën, gjithashtu edhe autobusët, është e vërtet që mundemi me bo edhe ma tepër, mirë po niveli është i kënaqshëm. Ju dini që me plan të mobilitetit, parashihet që në transport publik të jenë 161 autobus, prej tyre është marrë vendim që 81 të jenë në kuadrë të trafikut urban, 80 të tjerë të jenë në sektorin privat,
Kryetari Rama Djevish kanë nëshkru kontratën marveshën e re me Bergjën, me cilën presim tash flotën e re pej 30 autobus, me që ras pra po përmbushët flota e trafikut urban prej 81 autobus, prej këtyre 30 autobusve të ri, 6 janë elektrik, të cilët mendohet me u shfrytzu në unazën qëndrore, për shkak të mbrojtjes së ambientit, ndërsa 80 të tjerë do të jenë në sektorin privat. Në muajin janar do të fillojmë edhe me riorganizim të linjave brenda qytetit, për arsye se një nga kushtet e Bergjit është edhe riorganizimi i linjave ekzistuese, mirë po edhe shtimi i linjave të reja, sidomos në ato zonat rurale, për arsye se kemi kërkesa të kamotshme të cilat nuk janë trajtuar ndër vite. Me sektorin privat do të fillojmë me implementim të kontratave në konceptin sikur me trafikun urban, pra kontrata do të jetë pagesë me kilometër. Në të njëjtën kohë, konsulenca e Bergjit parashë edhe me punu biznes plane, me i përgatit biznes plane me sektorin privat, me qëllim që këta me pas shasje në bankat komerciale për financim, apo edhe të Bergjit, me qëllim që edhe këta 80 autobus sektorit privat të jenë të pra flotës moderne Euro 6. Kjo pra është ideja që të kemi 161 autobus në shërbim të transportit publik në krye qytet, ku me këtë rast mendojmë edhe me umbyllë një herë për gjithmonë tema e transportit publik krye qytet. Kur do të vinë 80 autobusët? 30 autobuzët cilët është nëshkru kontrata, tanin më nevesh kemi me fillu me procedurat e prokurimit, pra është qështja administrative, mendojmë me përmbyllë sa ma shpejt që në muajin qeshor eventualisht korrekt me arrit flota e re prej 30 autobus edhe me u përmbyllë flota prej 81 autobus në trafikun urban, ndërsa me sektorin privat kemi me fillu me urgjensë, qysh muajin janar me punu në reorganizim të linjave, shtim të linjave të reja, gjithashtu edhe në biznes plane, me qëllim që sa ma shpejt me nënshkru marveshën për licencim afatgjatë me sektorin privat, edhe me ju mundësu financimi prej bankav komerciale ose prej Bergjit për modernizim të flotave, andaj 161 autobus dhe të jenë autobus modern. Dhe ideja është që të funksionojmë në nëmbrellën e komunës, që të gjithë, pra të kemi menaxhim, kontrol, bilet integrume, ka mundësi, pra arsye se një prej kërkesave të Bergjit është që pjesa inkasimit me u bartë të komuna përmes një ndërmarje apo një operatori ekonomik privat, për arsye se po llogaritet si konflikt interesi, momentin pra kur ne të paguim për kilometër, atëherë nuk ka stimulim që te me u marrë me pjesën e inkasimit, andaj ka mundësi që të kemi një operator i cili gjithsesi ka me u kujdes edhe për pjesën e digitalizimit, aplikacioneve të ndryshme, biletën e integruar e tjera. Këto brenda 2023 do të nisin të bëhen, të realizohen? Po, për arsye se një prej zotimeve që i kemi jep të Bergjë është që janar 2024, pra me u përmbyll tema edhe diskutimi i transportit publik, andaj viti 2023 për drejtorinë e shërbimeve publike, më konkretisht për sektorin e mobilitetit, është viti i transportit publik. Normal që autobusat janë vjetër sektorin, po ka dhe autobus mesatar, po me ndryshimin që do të bëhet, edhe na do të bashkangjitëm dhe do të bëjmë edhe autobus, edhe na si kompani private autobusa e ri. A ka vënesa? O, i tash si mas planit mobilitetit e këtu, me ordin pushtet, që ka ordin tash... A ka vënesa në të autobusve në përstacione? Po normal që ka që komunikacioni është i ngarkuar, po nuk është edhe një interes të kompanive private që me pasë vënisa. Për kundrazi, do me thonë operator, edhe ata janë të knoqën që me mri me ku, po kështu komunikacioni është i ngarkuar normal që mund të ketë vënisa. Në aspektit financiar ka disa kompani që jenë detyru me ndërprerën, dhe me thonë linjat, ka disa kompani që kanë bon ndryshime në orë nga 20 minuta në gjysore, për shkak krizës ekonomike, shtrejtimi natit, pandemia, kështu që e ka bon vetën dhe kanë bon reduktime. Rrugat? Rrugat s'ka, rrugat e na kompani private nuk ka. Ka kompani që 19 mujtë s'ka morë. Kem kërkun nga komuna, mirë po, si mas tyne, që kem të basë bisedë dhe me nënkryetarën, ka thonë që do të këshyrëm nëse na lejohet mundësi, ose ka mundësi në i formë, po për momentin nuk ka pasë në.
ndodhi me parkun e aventurave në kryeqytet? Përse ende nuk ka filluar të krijohet? Këtë na e tregon në kronika e përgatitur nga Mërgime Tarako. Parku të Gërmis u planifikua që të shtohet edhe një atraksion tjetër. Në të komuna Prishtinës vendosi që të bëjë edhe një park të aventurave si zone rekreative në kryeqytet. Por me një ide të tillë nuk u pajtuan as disa nga qytetarët, cilët bën padinë ndaj komunës së Prishtinës. Ky vendim ka qenë një shpresë edhe një shtytje shumë e madhe për neve ambientalistët që me vazhdu ma shumë me punën tonë e ka këthy besimin në institucionet e drejtësis edhe gjithësësi se ankesa jon ka qene bazuar në leqë dhe ashtu ka vendosë dhe gjykata. Mirë po vendimin e gjykatës themelore për pëzullimin e projektit të parku të aventurave në Gërmi, Komuna Prishtinës kishte vendosur të dërgonte edhe në gjykatën e apelit e atë supreme. E këta të fundit në verdiktin final vendosën në favor të qytetarëve. Kjo ka bërë që përmbrojtësit e mjedisit të rritet besimit të institucionet. Ka qenë pikrisht mungesa transparencës, nuk ka pas dëgjim publik. Informatën e kemi marrë komplet prej burimeve të fsheta edhe ju zyrtarisht. Edhe në momentin që kemi marrë informatën, kemi tentu, do me thanë kemi provu me komuniku me komunen, nuk i ka marrë parasysh kërkesat tona, kemi kërkur, do me thonë, qasjen dokumente, si me zardit, me veshtërsin, a i kanë jep, pak nga pak, edhe në bazë aty në dokumenteve që i kemi marrë kopej komunës, do me thonë, prej, në bazë gjitha autorizimeve që i kemi bërë dhe kemi krasu me ligjet në fuqi dhe ka dalë që ka pas shumë shkelje ligjore dhe në bazë gjitha atyre gjetjeve kemi bërë edhe padinë ndaj komunës. Parku i aventurave vendosi të bëhet për tashmë në një lokacion të ri. Sipas komunës së Prishtinës, kjo do të bëhet te ai arenjeve për skaj liçenit të Badovcit. Dhe tashmë procedurat për të realizuar një projekt të tillë kanë filluar sipas nën kryetarit të komunës së Prishtinës, Alban Zogaj. Nderuar shikues, kaç kishim përgatitur edhe për këtë edicion të emisionit ekskluziv të kryeqytetit Ju Flet Prishtina. Neve mund të na gjeni edhe në YouTube duke kërkuar Ju Flet Prishtina me këtë emër, na gjeni edhe në Facebook, si dhe në portalin klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën ardhshme.